regjistrimin e listave të... I cili pritet të jetë e interna. Pra, tu çështja është që a ka vullnet politika apo jo për ta futur opozitën në zgjedhje. Përse Rama që deri tani është sipas jush, cili është shkaku? Unë them që ta shty. Ti thua që ta shty. Unë them që ta shty datën e zgjedhjeve, do ta shty datën e zgjedhjeve sepse Ramës intereson mendimi im që opozita të marrë pjesë. Po, në zgjedhje. Kjo është i loj nervash që bëhet deri në fund. Po, për çfarë po bëm? Sepse sa më shpejt të ketë një moment nervozizmi të opozitës, mund të ketë një deklaratë nxituar, mund të ketë një lëvizje të gabuar, pra çdo gjë që është tani Ramë mundohet ta kapitalizojë. Deri tani ka luajtur, po ta shikosh gjithë fushatën e Ramës, po e quaj fushat sepse praktikisht është fushat de jure s'ka filluar akoma, ku është përse në dy pika, që PD-ja nuk futet dot në zgjedhje sepse ka frikë nga humbja, që ata nuk janë parti, po janë një grush njerëzish, që edhe elektorati djathtë nuk do votojë ata, po do na votojë neve. Kështu që në këtë rast, nëse Partia Demokratike ka pranuar të çojë njerëzit e saj në komisionet e vetimut, pra ka rënë dakord. Nëse ka rënë dakord me një korrigjim që të bëhet sipas zyrtarëve të kushtetuar. Edhe atë më duket se e kanë lënë. Po. Pra ka pranuar të çojë njerëzit në komisionet e vetimut. Ka pranuar të zgjedhje. Ka pranuar të shkojnë zgjedhje me Edi Ramën. Atëherë çfarë problemi ka? Dakord, data e zgjedhjeve është kushtetuese. Po ndryshimi katër ministrave të cilat i pranoi paketën e parë. Tek të tretë parë se ato mund të po. Nëse ti refuzon, nëse ti refuzon edhe ndryshimin. Por ti shkullaku ke idenë që Rama po refuzon për momentin, por do t'i japë. Për momentin, mund mendoj që do ta kapitalizoj sa më shumë të ketë mundësi të rreqen e tij në këtë. Cila ka qenë data limit që ka ofruar fal opozita për zgjedhjet? Opozita ka kërkuar nga 3 deri në 9 shtator. Ndoshta edhe mbas 9 shtatorit ka qenë propozimi i parë i opozitës me idenë që zgjedhjet mund shkojnë edhe në 8 tor. Po. Sipas interpretimit që parlamenti është në fuqi, për sa kohë nuk është mbledhur parlamenti tjetër, nuk është votuar mandatuar parlamenti.